Përmbledhja e ngjarjeve kryesore të ditës në Radio 7. Rritje e pagave në sektorin publik në periudhën e ardhshme do të varet nga metodologjia e re për rritjen e pagave, rezultatet në vendin e punës, marrëveshjet kolektive si dhe ngarritja e argjimeve të jetës dhe rritje e pagës mesatare. Ekzekutivi në Maqedoninë e Veriut ka paralajmëruar se gjatë rritjes së pagave do të merret parasysh rritja e produktivitetit dhe rritja e cilësisë së shërbimeve që ofron administrata për sektorin privat, që dhe i siguron mjetet financiare për pagat e tyre. Nga Ministria e Punës dhe Çështjeve Sociale kanë paralajmëruar se metodologjia e re e pagave në sektorin publik do të jetë gati deri në vitin e ri, ndërsa do të nisë të zbatohet që nga janari viti 2023. Sulmohet sërish faqja e internetit të Ministrisë së Arsimit dhe Shkencës në Maqedoninë e Veriut. Këtë herë autorët dyshohet të jenë hacker. Të premten faqja doli momentalisht jashtë funksionit, duke mos ofruar asnjë shërbim. Në të shfaqej vetëm mesazhi i hakerëve grek. Kjo faqe u sulmua javë më parë gjatë një operacioni kibernetik që preku edhe Shqipërinë dhe Kosovën. Dyshohet se sulmi u krye me mbështetjen e Iranit. Nuk ka përkesim të gjendjes së sigurisë në Maqedoninë e Veriut. Ministri i Punëve të Brendshme thotë se antarësimin e NATO garanton sigurinë e vendit. Në përgjithësi, siguria paraqet sfidë serioze për shkak të pushtimit të Ukrainës nga Rusia. Shërbimet tona të sigurisë po punojnë me kapacitet të plotë sa i përket mbrojtjes integritetit territorial të Republikës së Maqedonisë së Veriut, tha Oliver Spasovski. Rreth 59 gjykatës e prokurorë të rinj deri në fund të këtij viti do të jenë të gatshëm për të përfshirë në sistemin e drejtësisë teksa 10 vende janë të lira. Drejtoresha e Akademisë për Gjykatës e Prokurorë Natasha Gaber shpreson se deri në fund të këtij viti do të hapet edhe një thirrje republike për një grup më të madh kandidatësh, me qëllim që të përgjigjen nevojave të sistemit gjyqësor dhe prokurorisë. Presidenti i Maqedonisë së Veriut qëndron për krah opozitës. Në intervistë për Klan Debat, Stevo Pendarovski deklaroi se synon të mbroj pakicën nga ndonjë teprim i shumicës politike. Një fjalit të cilën shumica nga subjektet politike ma thonë që e kam prekur, është se kam thënë. Detyra ime, si kryetar shteti, është të mbroj pakicën nga shumica, nga ndonjë teprim i shumicës politike ndaj pakicës. Kreu i shtetit thotë se për këtë do duhet ta gjykojnë më mirë qytetarët. Maqedonia e Veriut konfirmon dhe njëherë Shtetet e Bashkuara të Amerikës si partner strategjik. Pas takimit me presidentin amerikan Joe Biden, kryeministri Dimitar Kuvachevski shkruan se partneriteti strategjik me SBA-n për ne si vend është jashtëzakonisht i rëndësishëm për përmbushjen e synimeve e prioriteteve kyçe. Sipas shefit të qeverisë në Maqedoninë e Veriut, qëndrojmë krah për krah me Shtetet e Bashkuara, qëndrojmë fort pas synimeve tona për forcimin e proceseve demokratike dhe avancimin e zhvillimit ekonomik e social të vendit ton. Drejtësia, liria dhe siguria janë tre kapitujt e radhës që do të shqyrtohen në Bruksel, ndërmjet Komisionit Evropian dhe përfaqësuesve të qeverisë së Shkupit në kuadër të procesit të skriningut. Ndërsa në Bruksel, deri më 27 shtator do të zhvillohen takimet në kuadër të procesit të shqyrtimit analitik të legjislacionit të Maqedonisë së Veriut. Procesi i shqyrtimit analitik, i njohur si screening, ka të bëjë me plotësimin e standardeve dhe të kërkesave që duhet të përmbush Maqedonia e Veriut që të bëhet anëtare e Bashkimit Evropian. Ky proces pritet të përfundojë në nëntor të vitit 2023. Zëvendës kryeministri Maricic tha se deri më sot është respektuar 40% e legjislacionit dhe në disa fusha jemi në nivel të njëjtë ose më mirë se shtetet që kanë negociuar me vite si Serbia dhe Mali e Zi. Rajoni. Ministri i Shëndetësisë Rifat Latifi ka komentuar kritikat për udhëtimet e shpeshta jashtë vendit. Sipas tij, të gjithë kanë të drejtë të kritikojnë, por gjendja emergjente në shëndetësi nuk mund të rregullohet brenda natës, dhe se kjo do të vazhdojë edhe disa vjet. Këto komente Latifi i bëri pas takimit me deputetin e Parlamentit Evropian nga Austria, Lukas Mendel. Të gjitha në drejtim të krijimit të këtyre qendrave dhe trajnimit të mjekëve tonë. Greqia është e ka pranuar që na me i quajë, me i specializuar mjekët për kardiokirurgji, për kirurgji torakale edhe për pulmonologji. Në lidhje me mungesën e barnave, ministri tha se është problem serios, por sipas tij, qeveria e Kosovës kur s'ka dhënë më shumë para për barna se në këtë kohë. Qeveria e Kosovës kur nuk ka dhënë më shumë pare për barna. Nështë na duhet një menaxhim më i mirë i gjithë procesit, na duhet një menaxhim më i mirë edhe i indikacioneve. A i shtoi se janë 1.700 pacient me sëmundje të ndryshme që do t'i kenë të gjitha barnat.
Rritet me 12% konsumi energjisë elektrike në Kosovë krahasuar me një vit më parë, raportet vijnë nga Korporata Elektroenergjitike e Shpërndarjes, ku thuhet se rritja erdhi nga fillimi i kësaj jave për shkak të uljes së temperaturave. KEDS paralajmëron se rritja e konsumit energjisë elektrike do të vështirësojë funksionimin e sistemit elektroenergjitik të vendit. Të kursejmë bashkë, sepse vetëm kështu sistemi nuk vjet në vështirësi serioza funksionimi, thuhet në komunikat. Opozita në Kosovë jon të ushtroj presion mbi qeverin për gjetjen një zgjidhje për çështjen e grevës arsimtarve. Për deputetin e PDK-s Abelard Tahiri, një kryeministër të përgjeshëm nuk duhet ta zinte gjumin për këtë situatë krijuar, ndërsa për deputetin e LDK-s Armen Zemaj, problemi krijuar në vend i ka kaluar të gjitha përmasat e politikave ditore. Ndaj këtyre pretendimeve, ministri i Arsimit dhe Kosovës është bindur se qeveria ka pranuar rreth 90% të kërkesave. Për më tepër le të ndjekim kronikën. Opozita dhe qeveria u përplasën sërish në sallën e kuvendit për vazhdimin e grevës së arsimtarve. Opozita nga ana e saj bën përgjegjës qeverin për situatën e krijuar, duke akuzuar edhe për mungesë vullneti në gjetjen e një zgjidhje. Deputeti i PDK-s, Abelard Tahiri, tha se nëse kjo situatë nuk po shqetëson Albin Kurtin, asnjëherë ka një problem të madh. Sipas tij, kryeministri nuk duhet ta zinte gjumin në kushtet kur arsimtarët nuk janë në punë. Dhe mira fëmijë nuk po shkojnë në shkollë. Në një rrethon till, një kryeminist të përgjithshëm nuk ishte më shumë me nxon gjumi kur nuk e shkojnë për një muaj ditë 320.000 nxonca në shkollë. Një ditë mos më shku, duhet më kohë për okupimin e madh për qeverinë. Po një muaj, edhe mos më kohë për okupim hiç i madh, unë mendoj që kryeministri jon vërtet e ka një problem të madh dikon. Ndërsa deputeti i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Armen Zemaj, vendosi theksin në rëndësinë që ka ndërprerja e grevës. Për të mos cënuar më tej procesin arsimtar të dijet të nxënësve. Nuk është kryeministri këtu, po e pa të thonë edhe këtu, nëse nuk gaboj, tha shkolla është vendi i parë ku fëmia për herë të parë e takon shtetin. Çfarë shteti është të taku sot fëmia? Injorimin, arrogancën, fyrjen, linqimet, fëmijët duhet të kthehen në shkolla. Ndaj këtyre pretendimeve reagoi ministra e arsimit, nga kuvendi i Kosovës, Arbëria Nagafsi. Ajo tha se sindikata e bashkuar e arsimit, shkencës dhe kulturës së Kosovës po mban peng nxënësit. Jam përmbush më shumë se 90% e kërkesave, nuk është përmbush vetëm një. Më herët përfaqësuesit e sindikatos njoftuan se greva do të vazhdojë deri në plotësimin e të gjitha kërkesave. Shtimi i depozitave të qytetarëve të Kosovës është tregues i rrimëkëmbjes ekonomike. I këtij mendimi është ministri i financave, punës e transfereve, Hekuran Murati kujtoi se në fillim të vitit ka pasur rënje të depozitave të qytetarëve për shkak të luftës në Ukrainë. Mirëpo prirja u kthye në kahun pozitiv në muajin prill. Në këtë kohë një zbatim i pakos mbështetëse për qytetarët në vlerë prej 100 milion euro, ku përfituan familjet në asistencë sociale, punëtorët e sektorit publik e privat, pensionistët e studentët, shkroi Murati në rrjetet sociale. Ndikim kanë patur edhe remitancat. Në fund të muajit korrik, niveli i depozitave në valutën euro arriti 4.48 miliard euro. Dialogu Kosovë-Serbi ishte në qendër të takimit ndërmjet emisarit special të Bashkimit Evropian Miroslav Lajçak dhe presidentes Kosovës Vjosa Osmani në New York. Përmes rrjeteve sociale, Lajçak thotë se kanë diskutuar për normalizimin e marrëdhënieve me Beogradin. Kosova dhe 16 shtete të tjera juantare të Bashkimit Evropian janë ftuar që të marrin pjesë në takimin e parë të Forumit të Ri Evropian, Bashkësisë Politike Evropiane që do të mbahet në 6 tetor në Prag të Çekisë, tha një zyrtar i bllokut. Ky takim do të mbahet para një samiti jo formal të liderëve të bllokut. Pjesëmarrësit pritet të diskutojnë për sigurinë, migrimin dhe ndryshimet klimatike, por edhe për situatën aktuale ekonomike. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Shqipëria do të blejë në Turqi 6 dronë ushtarak. Në një intervistë dhënë për emisionin Opinion, kryeministri njoftoi blerjen e 6 mjeteve ushtarake që do të kenë si qëllim parësor mbikëqyrjen e territorit në drejtim dhe shmangjes së ndërtimeve pa leje. Ne kemi biseduar për domosdoshmërinë e dronëve dhe jemi në procesin e përfundimit të marrëveshjes për të marrë edhe ne dronët baraktar, të cilët duke parë dhe rrjedhën e ngjarve do t'i marrim dronët armatosur. Ishte Edi Rama. Ambasadori amerikan në Tiranë Yuri Kim reagon pas takimit të kryeministrit Edi Rama me presidentin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Joe Biden dhe Edi Rama janë në New York të javë së bashku me liderët e tjerë botëror në kuadër të takimeve të Organizatës Kombeve të Bashkuara.
Si pjestar të këshillit të sigurimit të kombeve të bashkuara, kemi përgjësin që të adresojmë sulmin e paprovokuar dhe të pajustifikueshëm ndaj një shteti sovran Ukrainës, shkroi Yuri Kim në Twitter. Kryetari Partisë Demokratike të Shqipërisë Sali Berisha pretendon se ka informacione sipas të cilave sulmet kibernetike kanë ardhur nga qeveria e Iranit. I shefi qeverisë refuzoi të informojë mbi burimet e informacionet, por tha se në to janë të përfshirë si serbët ashtu edhe rusët. Nga burime të trefishta se në operacionin e shkatrimit të infrastrukturës digjitale në Shqipëri janë përveç të tjerash hakerë iranian janë pjesëmarrës hakra të qeverisë, hakra rus dhe serb. Ndërsa për sulmet në Kosovë, kryeministri kishte një tjetër bindje. Kosova është sulmuar nga sistemet e Shqipërisë. Malizi gjithashtu është në atak dhe Maqedonia. Nuk kam të dhëna se këto janë të dy të fundit nga Shqipëria, por për Kosovën e sigurt. Që është sulmuar nga sistemet shqiptare. Edhe për këtë ngjarje nuk munguan akuzat ndaj kryeministrit Edi Rama. Sulmi kibernetik i Iranit ndaj sistemeve digjitale ka sjellë në Tiranë një ekip të NATO-s për të asistuar qeverinë në nivel politik dhe teknik. Zyrtarët e NATO-s u takuan me ministrin shqiptar të mbrojtjes Niko Peleshi. Zëdhënësia e NATO-s, Oana Lugensku, publikoi në rrjetet sociale takimin dhe konfirmoi dinjer mbështetjen e aleancës për Shqipërinë. Tryeza erdhi pas deklaratës së Këshillit Atlantikut të Veriut që dënon sulmet kibernetike të dyshuara nga Irani. Prokuroria speciale kundër korrupsionit pranon se ka nisur një fazë intensive hetimesh në fushën e krimit të organizuar pastrimit të parave korrupsionit. Gjatë prezantimit të projektit EU4LEAD, Bashkimit Evropian për zbatimin e ligjit në Shqipëri, Kraja informoi mbi disa hetime që ai konsideroi të rëndësishme. Kemi shumë hetime në vijim, hetime shumë të rëndësishme në aspektin e krimit organizuar, pastrimit parave, korrupsionit, të gjithë të niveleve, dhe në këtë sens është momenti që të ecim për para. Ndërkohë që strukturat pritet të pajisen së shpejti dhe me hetues financiar. Hetuzet janë marrë të gjithë në punë, jemi në fazën e fundit të marrjes së hetuzëve financiar, një grup tjetër që do punojnë, dhe situata është që të gjithë janë në tepër intensiv dhe tepër aktiv në ushtrimin e detyrave të tyre. Kraja theksoi se SPAK ka rritur bashkëpunimin me partnerët e huaj dhe se aktualisht janë 20 skuadra të përbashkëta hetimore për hetime që kryen me vende të Bashkimit Evropian dhe jo vetëm. Ambasadori e BE-s në Shqipëri kujtoi Tiranë zyrtare se ecuria në fushën e sundimit të ligjit do të përcaktojë ritmin e përgjithshëm të bisedimeve. Shqipëria do duhet që të tregojë një udhëheqje të fortë politike për të avancuar në fushën e ligjit dhe natyrisht institucionet e drejtësisë dhe organet e zbatimit të ligjit po ashtu do të kenë një rol të jetkyç për të luajtur. Dhe përveç takimeve shpjeguese, një pjesë shumë e rëndësishme për autoritetet shqiptare do të jetë që të prezantojnë tek ne një udhërrëfyes për sundimin e ligjit. Apeli vjen teksa Shqipëria ka hapur në Bruksel procesin e skriningut për kapitullin e 24 që i takon drejtësia, liria dhe siguria. Gjatë prezantimit të projektit EU4LEA, ambasadori e BE-s Huffington kujtoi se Shqipëria ka nisur një rrugtim të gjatë. Shqipëria sapo ka filluar një maraton. Një maraton e cila do të kërkoj rezistencë, aftësi, si edhe një bashkërendim shumë të fort ndërmjet institucioneve. Rreth 3.000 shqiptarve që punojnë në Kroaci së shpejti do të njihen vitet e punës dhe kontributet shoqërore për pension. Përfundimin e fazës së parë të bisedimeve e konfirmoi përmes rrjeteve sociale kryeministri Edi Rama. Pas përfundimit të procesit teknik do të ndiqen të gjitha procedurat për ratifikimin e kësaj marrëveshje, shkruan kreu i qeverisë shqiptare. Edhe mes Shqipërisë dhe Zvicrës pritet që të miratohet së shpejti marrëveshja për njohjen e sigurimeve shoqërore. Kjo pasi pak javë më parë kaloi për miratim në parlamentin e Zvicrës, ndërsa ka përfunduar një muaj më parë negocimi teknik për njohjen e pensioneve me Italinë. Bota. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky u ka bërë thirrje rusëve të rezistojnë mobilizimit të shpallur nga udhëheqësi rus Vladimir Putin. 55.000 ushtarë rusë diqen në këto 6 muaj lufte. A doni më shumë? Jo. Prandaj protestoni, luftoni përsëri, ikni ose dorëzoni ndaj ushtrisë ukrainase. Tha Zelensky, në fjalimin e tij të përditshëm, më shumë se 1300 njerëz u arrestuan në demonstratat në të gjithë Rusinë, të mërkurën pas njoftimit për mobilizim të pjesëshëm. Thirrja e Putin shkaktoi protesta dhe një eksod të ri jashtë vendit. Ndoqët edicionin informativ të lajmeve në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.